Prifti që tërheq avion dhe mban mbi shpinë 22 femra. Një super prift në Kanada do t'ju habis, a I është aq I fuqishëm sa mund të tërheq avion, zjarfikse, shtëpi, madje mban mbi shpinë dhe 22 gra. Kevin Fast është pastor I kishës luterane në qytetin e Coburg të Kanadas, por kjo nuk e pengoj atë që të ndiqte hobin e ti. 56 vjeçari është një përbindësh I vërtet dhe ka thyrë dhe shumë rekorde Guinness.